Një gjykatë kineze ka dënuar ish shefin e Interpolit Meng Hongwei me 13 vjet e gjysmë burgim dhe e gjobiti me 290.000 dollar për marrje rishfeti dhe abuzim me pozitat zyrtare. Meng i tha gjykatës në qytetin verior të Tianjin se ai nuk do të bënte apel ndaj vendimit, njoftoi gjykata përmes një deklarate. Interpol, organizata ndërkombëtare e policisë me qendër në Francë, tha në fund të vitit 2018 se Meng kishte dhënë dorëheqjen si president i saj disa ditë pasi gruaja e tij njoftoi se ai ishte zhdukur pas një udhëtimi në Kinë, vendin e tij të origjinës. Gjykata tha se Meng mori më shumë se 2 milion dollar përmes rishfetit dhe abuzoi me pozitat e tij të mëparshme midis viteve 2005 dhe 2017. Në mars, Partia Komuniste në pushtet britë e ditur se hetimi i saj kishte zbuluar se Meng, një ish-zëvendës ministër kinez i sigurisë publike, shpenzoi shuma të mëdha të fondeve të shtetit, abuzoi me pushtetin e tij dhe nuk pranoi të ndiqte vendimet e partisë. Grua së tij u sigurua azili politik në Francë vitin e kaluar, pasi deklaroi se kishte frikë se ajo dhe dy fëmijët e saj do të rrëmbeheshin.